Dje për shëndje dhe par dje ka qenë një aksion i papar i gjithë punojse të administratës duke shpërndar flet palosje, ftesa të Armando Subashit në çdo derë dhe në çdo shtëpi dhe në çdo hyrje palati. Ma dje edhe tek banesa ku unë jam, te palati ku unë banoj, te kati dytë ku unë jam, kishin hedhur një tokë të madhë si duke ta shumë janë lodhur sa ishin zbrazur aty rreth 100 apo 200 copë të hedhura në shesh në koridor dhe në gjitha shkallët e palatit me radhë. I kam parë vetë që janë punonjës të administratës, punonjës të bashkisë, faturisë të OSHE-s, faturisë të ujit, madje dy prej tyre ishin dy zonja të nderuar, i thanë mos na bëni ndonjë foto, ndonjë video, mos na hiqni nga puna, se e panë që unë i pash duke shpërndar, po thjesht i përshëndeta dhe ika se nuk mund të bëja dot një veprim të tillë, nuk ma lejon ndërgjegje të merresha me punonjëse që nuk kanë faj për arsye se nga puna i nisin për të shpërndar këto flet. E sinqert kjo që them, dhe sot kanë bllokuar gjithë qendrën e Fierit. Absolutisht nuk mund të kalosh më në gjithë sheshin e Fierit, pasi është bllokuar, madje edhe rruga kryesore. Mirë, dakord, kur vjen kryeministri dhe kur shkon te Berisha, besoj kur shkon kur ka shkuar zoti Berisha, kur ka qenë kryeministri. Tani Fieri po, janë qytete më të vogla dhe ajo rruga kryesore aq është, le të themi, thonë e di shumë se edhe unë nga Fieri jam, kështu që e njoh, le të themi, qendra do bllokohet, ëh? Pikërisht. Por jo, ka rrugë, lihen rrugë që të kalojnë. Në fakt janë bllokuar gjitha rrugët dhe duhet i biesh thjesht në unaz që të lëvizësh dhe nuk kemi pse të nxjerrim karrike edhe në rrugë. Pra, sheshi Fierit tek Hotel Fieri ka një shesh shumë të madhë që e kanë mbushur me karike, kanë ardhë kamion të tërë, nuk e di nga gjithë qarqet dhe nga Tirana, që kanë sjellë me mira karike, plus sheshit, një shesh i madh gigant që i merë, kanë blokuar edhe rrugën, kariket i kanë zhjetë mu në rrugë, kanë blokuar qëndra të kanë eko marketin, se po bide reklam, dani market, pik market, nuk e di se qëfare kanë, apo lokalet për rreth. Pra, po më thoni që i gjithë qyteti Fierit është vënë në funksion të ardhjes së zotit Rama. Absolutisht po, dhe policia duke qenë që blokon gjitha rrugët, bënde njoftime, duke më thënë që kaloni këtej s'ka rrugë, se është kryeministri të sheshi Fierit dhe mund vemi të gjitha ty. Pra, kjo është skandaloze, është vërtet skandal. Me zorë nuk po i marin zoti Baçi, besoj njerës. Jo me zorë, jo, njoftim policia, leni makinën, parkoje këtu makinën dhe kaloni me këmë të ksheshi, baron takimi dhe pastaj mirë një makinën dhe ikni, se është e pa mundu të kalojnë. Pra, parë në këtë këndvështrim, po ju them që gjithë administrata është në shërbim të fushatës. Njësit vendore të bashkisë, sidomos, që janë bashkia e Fierit kanë nën njësi vendore, që kanë administratë vete dhe bashkia qëndrore. Janë të gjithë në fushatë me orar dhe pa orar, plus punojës dhe tjerë të administratës. Dhe këto që thamë janë fakte, nuk janë thjesht fjalë. Parë në këtë këndvështrim, gjithë pushteti, shteti është vënë në shërbim të kandidatëve. Ashtu si shkanë bërë gjatë tyre 10 viteve, kjo parti që pushtet, po këtë herë e kanë shumë të friksuar